e glant Nagavci, i lindur me 8 shtator 1983 në Gjakov, gjatësia 1,75 cm, pesha 75 kg, ngjyra e flokëve, kafe, ngjyra e syve, kafe, kërkohet nga Interpol se i dyshuar për veprat penale, blerja, posedimi, shpërndarja dhe shitja e pa autorizuar e narkotikve të rrezikshëm dhe substancave psikotropike dhe vepra penale, mbajtja në pronësi, në kontroll, në posedim ose në shfrytëzim të pa autorizuar të armëve. Gjemshit Krasniqi, i lindur me 12 prill 1963 në Prizren, gjatësia 1,75 cm, pesha 85 kg, ngjyra e flokëve, kafe, ngjyra e syve, kafe, kërkohet nga Interpol si i dyshuar për veprën penale, krime lufte kundër popullatës civile. Shaib Zukaj, i lindur me 25 maj 1977 në Deçan, kërkohet nga Interpol si i dyshuar për veprat penale, vrasje e rënd, vrasje në tentativë dhe mbajtja në pronësi, në kontroll, në posedim ose në shfrytëzim të paautorizuar të armëve. Të gjithë qytetarët që në çfarëdo rrethane kanë informacione lidhur me vendodhjen e këtyre personave të dyshuar, ta njoftojnë policinë në numrin e telefonit 192.